Show, mua jo, kam mbaruar show. Për çfarë show flet? Rozana, kam mbaruar show. Po Bona, unë po të pyes, nuk duhet ta Kam mbaruar show. Ma the këtë, kam mbaruar show. Tash unë po të pyes, për çfarë show po flet? Më vjen mua dhe më thua ka luajtur me Laertin për çfarë? 100 herë. Ai ka luajtur me ty. Me atë që bëri. Me atë që bëri. Ti i ke dashur mendjen Laertit dhe emrin dhe staturën, okay? Emrin ça emri mor shpirt, ça emri mor shpirt, ça emri ka Laerti. Jo. Ti ke patur nevojë për veten tënde dhe të forcohesh me njerëz tjerë siç kemi të gjithë neve. Kam pasur nevojë për Laertin në këtë shtëpi? Patjetër. Çdo secili ka nevojë për njëri tjetrin këtu. Për të gjithë. Unë kam pasur për Xhibanin, për Jozin, për mua. Rozana, më lër të flas. Për Laertin, po patjetër, patjetër, patjetër. Nëse unë do kisha dashur të bëja strategji dhe skema, do ta kisha bërë me këtë djalë që e njoh nga jashtë po. dhe e kam shok. Ta po analizojmë punën e këtij djali ne të dyja. Ta analizojmë. Jo Ti kur doli Jozi the jo. tradhtari andej këtej jo, dhe pastaj edhe qave. Jo, jo, nuk thashë tradhtar. Po pas pa faqen e zezë the. Po. Pas faqen e zezë. Po. Por unë thashë ai është shoku im. Unë mendoj që ne nuk do rrim këtu te kjo gjëja. Është shoku im. Ne rrim këtu te Laerti tani. Më fal. Është shoku im. Rri ku të duash. Ne rrim këtu te Laerti. O, a ka mundësi? Ti më thuaj vetëm ata kanë thënë. Pse s'më ke besuar? O Rozana, mos më bëj show. Këtë më përgjigje pse s'më ke besuar? Ça show? Këtu është pika kulminante. Kam besuar atë që kam ndjerë. A, do me thënë unë nuk paskam faj që ta paskam thënë. Kam besuar atë që kam ndjerë në Tani, fajin ku e kam? Që të kam thënë tallet? Unë kam faj që të kam thënë tallet? Para 10 ditësh. Para 10 ditësh? Unë kam ardhur që në fillim. Unë kam ardhur që në fillim. Unë kam ardhur që unë ta kam thënë para 10 ditësh. Unë kam qenë e para që kur ti s'flisje me Laertin, thosha, o Bona tallet. Ke qenë në dhomë. Edhe kur ju ulje te krevati, thosha, o Bona ik se ky tallet. Që në fillim ta kam thënë. E ke bërë ti e para. E kam bërë unë atë tallet me ty, ë? E kam bërë unë atë tallet me ty. Sot që jam e kthjellët, E ke bërë ti bashkë. E kam bërë unë. Jo, më zemra ime, se unë kam ardhë vetëm edhe vetëm do shkoj. Jo, Nëse më çon publiku. Po ti, nga që ndjehesh e pafuqishme tani, do të më hedhësh baltë, nuk më hedh baltë mua. Sepse njerëzit jashtë e kanë parë. Çdo gjë që ndodh, ky ka qenë jashtë. Njerëzit jashtë e kanë parë. Bona, nëse ty nuk të pëlqen e vërteta, ky është problemi jot. Mos më hidh baltë kot. Fakti që je keq, nuk ta kam bërë unë, Bona. Bona ta ka bërë vetja. Vetëm vetja jote. Kështu që të lutem shumë, më kujdes me të vërtetat e mia. Më kujdes. Merru me Laertin tënd. Atë që doje të nxirrje jashtë përdore. Ai s'e bëri me ty. Nuk e bëri me ty. Nuk tha do ta marr këtë gocën. Nuk tha do ta marr këtë gocën. O Bona, s'kam dalë në prime për ty unë. Nuk tha do ta marrësh këtë gocën. Do ta marr këtë gocën, do dal jashtë, i marr dorën dhe çmimin do ta ndaj gjysmë për gjysmë me këtë gocën. Sepse s'është s'është burrni kjo. Kjo nuk është burrni. Atë thuaj. Kështu që kur ti thua. Atë thuaj. Ja thash. Atë thuaj. Ja thash. Atë thuaj Rozana. Ja thash. Atë thuaj Rozana. Ja thash. Këtë fjalë ka prit edhe ajo. Ja thash. Mram vetëm sqarimin. Ja thash. Vetëm sqarimin priti. Ja thash pra. Vetëm sqarimin priti mbrama ajo. Ja thash. A kam bërë gabime? Vetëm sqarimin. Ja thash. A kam bërë gabim që e kam besuar, që kam ndjerë, do më gjykosh për këtë? Vetëm sqarimin ka prit mbrama. Do më thuash që jam tallur për këtë? Jo, nuk të gjykoj. Ti mendon që unë tallem për këtë? Unë nuk të gjykoj për këtë, Bona. Ti mendon? Po, unë mendoj. Ti mendoj që vlerë unë kaq se vlerësoj vetveten kur unë fal atij njeriu. Jo, Bona, unë mendoj që ti ke luajtur si Laerti. Me Laertin Vasilin kurrë. Me të gjithë. Po, me Laertin jo. Me Laertin jo. Jemi me tona Me Laertin jo. Më prit tani. Tani që ndodhi kjo gjëja. Dhe i përmende gjëra, shiko, nëse ti Thua që unë e kam dashtë djalin, kam ndjerë, e kam dashtë jo, po kam ndjerë. Ai meriton shumë e më shumë, është treguar legen. Të lutem, mi një sekond. Është treguar i pabesë, legen. E di mërzin tate. Rozana. E di mërzin tate. O, Rozana, e di që do thotë kur të presh në besë. E di, e di, e di. Atëherë, mua mos më Ta kam thënë, ta kam thënë Bona Milli. Ta kam thënë Bona, Bona tallet me ty. Bona tallet me ty. Dhe djali tani i thash, ta kishe kap për dore, të kishe dalë me gocën, dhe thoje që çmimin do ta ndaj gjysmë për gjysmë me këtë gocën. Pse s'ta tha? Ti pse mendon që e ka bërë? Më thuaj pse mendon që e ka bërë Laerti këtë lëvizje? Më thuaj pse mendon? Më thuaj unë të fundit. Ore ti çfarë mendon? Le, unë ja thash çfarë mendoj. Ti pse mendon që e ka bërë këtë lëvizje? Po s'ka dash asnjëherë. Unë Bona do më dëgjosh një gjë? Është tallur. Okej. Do më dëgjosh një gjë? Ti kur ke hyrë këtu, kur ke hyrë këtu brenda, sa tha Laerti gjë, Ledioni gjën, pa të pyetur këtu çfarë do ndodhte, unë i thash, Danjë, se ke Danjën gjallë. Danja, Laerti do gjejë një shkak të zihet me Bonën, që kur të dalin jashtë, mos ta vazhdoj fare as t'i flasi.